Eliminimi i Gentian Betjas dhe dy pistat e policis, Nikla Martinaj. Një pasdite e qete fundjavës së 15 marsit në Larushk, Gentian Betja i shpenguar në veprime duke mos ju ruajtur asgjëje po u iste në seren pran banesës së ti. Një Land Rover i bardh që udhtonte në aksin kombëtar Fushë-Kryqëkambës dhe që kishte informacion të detajuar për lëvizjet e 42 vjeçarit, futet në rrugën dytësore të banesës private dhe brenda pak sekondash qëllohet me breshëri të pandërprer nga gryka automatiku të ndryshme në drejtim të Gentian Betjas. Një xhirim gomash me shpeci dhe pluhur që mbetet pas, ndërsa zhurmë së kalashit jazun vendin britmat e pandërprera të grave të familjes Betja, të cilat u lërisnin mbi trupin e njeriu të tyre të bërë shosh nga plumbat. Ky ishte fundi i paralajmëruar i Gentian Betjaj, 42 vjeçarit nga Larushku, në një ngjarje që autorët tashmë ishin kujdesur në detaje që fati i tij të mos i ngelte rastësisë. 3 kilometra më tutje autorët braktisin makinën duke lënë armët brenda dhe largohen duke i vënë flakën. Misioni pamundur tashmë kishte përfunduar me sukses. Gentian Betja, 42 vjeç, mbeti i vrarë pas ditën e së premtes në një atentat mafios. I kishte shpëtuar 3 atentateve të tjera, ndërsa ditën e djeshme autorët goditën në shenjë. E vranë me një breshëri plumbash Kalashnikovi, ndërsa në komisariatin e Krujës aktualisht po punohet nga struktura drejtuese të policisë për të identifikuar se kush janë porositësit dhe ekzekutorët e Gentian Betjas, cilët janë motivet që ka ndodhur kjo ngjarje dhe çfarë ka ndodhur me këtë histori. Një histori e rëndë, një histori e cila lidhet me një sagë ngjarjesh të ndodhura gjatë viteve të fundit në Tiranë, në Fushë-Kruj dhe në zonat të tjera të Shqipërisë. Por kush e porositi dhe ekzekutoi Gentian Betjen? Kush ishte interesuar ta eliminonte me çdo çmim dhe pa u zgjatur më tej? Hetimet e policisë janë përqendruar në dy pista: ajo e eliminimit nga ish shokët e ngushtë të Niklës, të kthyer në armiq të përbetuar, dhe në miq të Ervis Martinajt, që dyshonin se Gentian Betja i kishte tradhtuar dhe kishte dieni për zhdukjen e Martinajt. Për këtë arsye u ushtruan kontrole në zonën e Zezës dhe Niklës dhe disa persona u shoqëruan për t'u marrë në pyetje mes tyre dhe i sapo liruari me arrest shtëpie Walter Bami. Kontrole u ushtruan dhe në zonën e Saukut në kryeqytet, ku në makinën e kushëririt të Ervis Martinajt, Emiliano Nina, u gjendën dy armëzjarri, një pistolet dhe një automatik. Nina, i cili ndodhet aktualisht në paraburgimin e IEVP-s 313, për një ngjarje tjetër, ja kishte lënë në përdorim makinën një shoku të besuar, ish-punonjësi të policisë Olc Gjoshi, dhe ky i fundit, mik i Ervis Martinajt. Kontrollet, shoqërimet dhe përpjekjet në dukje të lavdrueshme të policisë për të identifikuar se kush ishin ekzekutorët e Betjet, nuk mbërrinin në asgjë konkrete. Pavarësisht se në këtë ngjarje është i provuar konteksti mafioz i krimit, deri në këtë moment rezultone pamundur apo e vështirë për të gjetur motive konkrete dhe porositësit. Por kush ishte Gentian Betja? Referuar informacioneve operative të policisë së shtetit e më konkretisht Departamentit të Policisë Kriminale të vitit 2014, 42 vjeçari Betja ka qenë më parë polici burgu të Fushë-Kryjës, punë të cilën e kishte lënë më pas dhe ishte përfshirë në veprimtari kriminale. Ai sipas të njëjtës shkresë dhe informacioni policor, ishte bërë pjesë e grupit prej 11 personash të Niklës, ku ishte një ndër antarët e këtij grupi, së bashku me mikun e tij të ngushtë Enver Stafuka dhe vëllezërit Durim dhe Walter Bami. Gjithçka shkonte mrekullisht mirë në grupin e tyre, derisa atentati i dështuar ndaj Emiliano Shullazit me 5 janar 2015 ndryshoi gjithçka. Në harkun kohor të 8 viteve ndaj Gentian Betjet janë kryer 4 atentate, ku i fundit ishte vdekje prurës, ndërsa në atentatin e parafundit ju vra Kunati Ramazansino, vetëm njëra prej ngjarjeve rezulton të jetës bardhur.
Atentatet ndaj Gentian Betjet. 19 shtator 2016, një automjet tip Tuareg ka shpërthyer në lëvizje mëngjesin e të hënës së kësaj date në Nikël të Krujës. Në pjesën e përparme të makinës ishte vënë një sasi e vogël eksplozivi. Përpasoj, është plagosur në këmbë drejtuesi i automjetit Gentian Betja. Për ngjarjen, 2 muaj më vonë u akuzuan 9 persona. Kjo ngjarje ndodhi pranë shtëpisë së Gentian Betjet. Sipas policisë së Durrësit, grupi kriminal i evidentuar dhe konkretisht shtetasit Olton Caca dhe Edison Pula, të ndihmuar edhe nga shtetasi Edison Bami, kishin tentuar të vrisnin me eksploziv Gentian Betjen. Lënda shpërthyese e vendosur në mjetin tip Tuareg ishte aktivizuar në lëvizje nëpërmjet celularit. Në grupin e të proceduarve në të njëjtin operacion, por jo për këtë ngjarje, ishte edhe Marklen Haka. Me 9 janart vitit 2022, Gentian Betja i shpëtoi një atentati në afërsi të Niklës në Fushkruj, ndërsa mbeti i plagosur miku i tij 31 vjeçar, Klodian Stafuka, që ishte me të në makinë gjatë momentit kur ndaluan për të furnizuar makinën në një pikë karburanti. Ngjarja mbeti e pazbuluar. 4 korrik i vitit 2023, Gentian Betja i bëhet një atentat jashtë ambjendeve të banesës. Nga kjo ngjarje, mbeti i vrarë kunati i tij Ramazan Sino, 29 vjeç, dhe u plagosën 2 djemtë e Gentianit, A Betja 13 vjeç dhe djali tjetër 10 vjeç. 15 mars 2024, 4 persona të armatosur që lëvizin me një automjet Land Rover të bardhë kanë vrarë në ambientet e banesës së tij në Larushk, Gentian Betjan, i cili u ekzekutua barbarisht me mbi 30 plumba. Sipas të dhënave, ndaj tij është qelluar me 3 armë të ndryshme Kalashnikov. Makina autorëve u gjende djegur në fshatin Hasan, 3 km larg nga vendi i ngjarjes. Ngushëllime për humbjen e djalit. Ju jeni babai i Gentian Betjes. Çfarë ka ndodhur? Është atentati i katërt brenda 8 viteve, por i treti brenda 2 viteve të fundit. Më konkretisht, çka ka ndodhur me djalin tuaj? 2022-shin e kanë plagosur në Larushk. Po. Ka qenë vetë 2000 çon ston i banalia. Kanë shtaj më mbreqërim romëdiko e kaka për një plomë që do. 23 plomë, në kam qemi Itali, kam rëmnese. Makina bën shorë. I ka hikë me makinë dhe ka dalë nga krau tjetër, ka rritur t'i shpëtoj. Po, shpëtoj. A, s'ka pëtë kush. U kapën autorët atë gjarë? Po, s'ka pëtë kush. Nuk ka arë kush me pëtë i lafe. I lafe s'ka arë kush me pëtë. Në gjarëja tjetër, e 4 korrikut. Akoma më e rëndë. Më kategori nuk dim as si gjon, nuk ka kush as me pyet. Jo zhvraku natë gjën. Po s'ka kush me pyet. Ja plagos dy fëmijë e vegjël. Ku natë ka qenë shofer i shefit aty i prokurorisë Tiranës, apelit. Po. Shefit të madh, të apelit, shoferi aty. S'ka pyet kush. Ti fëmijë u plagosën. E kam djalin në Itali. Me hekrëm kom. Me dëmtime nga plagosja me ark. Po e thon me hekrëm kom. Nuk kërëhet në kam, ka delë në kategori këset. Për qëfar? Kam le 4 muj në Itali. I në trumë shpital në këtë, i kam bojnë në rëhyrë, ka fillu vizë terapi, tu nga i gjithë një paterica. Sa vjeç është djali? Ka rëmë po më shkatë në mëllatë që më prilë. Po mirë, ndodhi dhe kjo ngjarje. Pse nuk u dorëzu gendin polici? Se u tha në media që nuk është dorëzu për të dhënë sqarime, se ishte e viktimë. Policia nuk ka asnjëherë tum as ka çu fletirje. As ka më pyet kon gendi. Gendi. Lesë shtin son ata. Kan thënë që i ka hik policisë asnjëherë. Asnjëherë. Është e vërtet? Nuk ka qitu, nuk ka as i polic. Mirë, mbasi ndodhi ngjarja fundit. Ju ndodhi vrasja gentit. U tha që kishte ardhë vetëm atë ditë, pra po ju referohet medjave. Cila është e vërteta ju? Nuk ka e vërteta, është ka qenë kënë e gjishpinime. Po, gjithë kohës? Po. Ka qenë. Atë ditë që ndodhi atë ditë? Atë datë 15? Po, ka bojnë serë të gjishpia, se këtu s'ka një kush. Në unë si jam i gjithë kalamet, më shkerëp të vetë në këtreshi. Po? Kalamet bëjnë shkollën atje. Djalën e madhe kam Itali,
në spital. Ene kamion të damonte të gjonë, e ka shku sa mi ju a dit. Ka qenë nusja dit, ka arme 2 kalamet. Ene u a fot to. Ko ka shku 2 kalamet, ka ndonë por një port vogël, e ka ndonë qel. Po? Atë në matë sekundë, sa ka fillu hymë serë, ata ka shku... Vogël, po, ata ka një, ka shku kësërë direkt. Ne ta kishin të e pasë ku hyni. Me qa makine ka nërë kësë? Foristrate zezër, bro? Po, media është në Foristrate Bardh. Land Rover i Bardh. Po, media të shkojtë atë gjenjë. E keni pa vetë Foristrate? Ka shkendë, po, se kem pa. Një zi, e ka pa këj ma mirë. E ka pa unë kamrapa. Ka ndalë në komp? Ka ndalë në komp ke portë atje, po njoni ka prejtë. Tre ka në hyje, njoni ka prejtë. Njoni i ka... Po. Njoni i ka drejtu automatik në grusë e kalemojvet. Po? Se kanë kërthet gruja, kele me doa, mësë mërët kele me të gruja. Ata të tjërë, dy tjërë, jenë fotë mërën, mësërë, e kanë pramë, mësërë mërën. Tu fa ditë damatët. Breshëri? Breshëri. Breshëri dhe të më diku. Basë në gjarës, ju tani është tënë që s'kam punu dritat për në gjarën. Drita ka pas. Ka pas. Ka nërë dritat, ka nërë të 2 orë para. 2 orë para. 2 orë para ka pas drita. Po mirë. U tha që s'kan kap kamrat. Tani, ja, ka regjistru... Ata e qiti policia. Policia ka hyrë atje, ka pas erbin. E kanë morë, kanë higin herë me ta. Kanë herë me se ne e kanë punë në televizor. E në përshën të kanë një orë e ta, ata për, nuk për. E kanë morë prapë, që ku e kanë dështë e amë tjera onda, se kanë morë të e se di. Zotë i gani, përse nuk ruheshëm Gentiani? Në basë dy atentateve të rëndat, 2022. Ka qëndru që për rëndin këshpimit nuk ka pas dalë. I bi që kanë pas informacion të detajuar nga... Informacioni... Më klasë për levizit e ti. Informacioni ka qenë direkt, të drejtë rrë. Nuk ka mundësi, nuk ka mundësi si të shrifshin ata që koshin direkt kësera. Kësi, ke plasmozim sërë nuk shifet. Kush e kërcënon të djallin të uaj? Asni. Kush i ruheshëm? Asni. Përse i kanë bërë atentat? Vetëm se i folin që ta medjet që shumë, se bëjnë që shumë. Si medjet shumë? Medjet pra në rëndë të folë, jo boni ky, jo që dy ky, jo aj tjetëri, aj që ta. Për ngjarjen e Ramazan Sinus, kunatit, pa. U shoqërua dhe u ndalua Walter Bani. Po. Po i doli vetëm për armbatje. Çfarë konflikti ka pas me Walter Bani? Asi konflikt. Asi konflikt me ta, me Walter Banin, ma presh se i nga prej unë besë. E ka prejnë besë shokun e vetën vërës të fukën, kanë qenë të avalindë. E ne kanë dash me jelonë, se e ka prej genti. Këshu kanë dash të alinë? Po, një jelonë gentit, temë. Dhe që nga i moment s'kanë folë që nga 2015? Nuk kanë shku, kanë nërë momenta, ja. Okej. Okay. Kanë pas konflikte mu, në basë kësa në gjarës, në basë 2015 me njëri tjetëri? Ja. Djenin tënde? Jo, jo. Me durim bamin? Jo, jo, jo. A është e vërtet që një dit apo disa dit pas rëmbimit të Versta Fugës kanë tentu me rëmbyllë dhe djalin tuj? Ja. Nuk është e vërtet? Jo, jo, jo. Okay. Me Ervis Martinaj, qëfar e lidhë djalin tënë? Asi, jo. Ervis më të regojmë dhe. I kanë që, i kanë që emnin Gentian Bejtës, i kanë që, të uvra në ata i Pavlin Gjergji e i tjetëri Likam po? Në Gjorg, po? Në Rostratë. Ata një shok të Ervis Martinet. Po. I kanë që emnin e djallit tem, Ervis Martinet, që i ka vra Gentian Bejtja. Ishte ata ditë pa u gjetë, ishte njoni që i plakë, ishim plakës ata. Po, që u kapën në spital. Po, po. Në 7 mjesit, i kështë një i shok të njifte Gentin nga Fushkuqje. Po. E në karë, e gjenë që në 7 mjesit të porta. E në shkojnë të porta, porta se mërë. I dhe ashtë si e konë, thajnë nga Fushkuqje. Dhe kam i fjallë të me gendë, kam shokë gendë, i kam njeftë me ta. Pa do, kush ishte kjo? Nuk e vallahi me bje, me nejem, nuk e di më botë. Okay. E në thote e preske klubi e ti, këtu më marrë me aftë, këtë i Brazilë, në klubi vogëllë. Mirë, thashë, këtë ajnë nëmë darë, këmë e telefonin fikë gendë. E në një arë telefonin, në se dollë, në se a hapi dhe, në thashë që këtu. U e qëtë gendë, i thashë që ka shku, e ka taku, e ka dje. Kanë hikë mashinë, kanë avjekë, thonë, bëllafishojme ishtu në përë, e thonë. Êshtë taku me Viz Martinaj? Po, taku me ta. Kur ka shkuat e, ja, ka thonë, Viz Martinaj, së shkuat, thot. Ka qenë një dopë, thot. Gjallimit i 120 pjellë. Ka qenë një dopë, thot, që plakos. E në dollë, nuk kapën 4 vetë. Po.
tre të arrestuar, pa, njëri në kërkim, pa, se është dhe njëri në kërkim. Çdo që më bën mjalon. Çto? Mirë. Po u tha edhe po citoj media që kishte kriju më mbrapa marrëdhënie shoqërore me Ervis Martinaj. Po, s'e di. Dhe dhe po po të pyes konkretisht që ti flisni ju se ju e keni një Gendi nga afër, edhe jeni babai dhe i dini më mirë mbi ti. A ka marr pjesë Gendian Bedia ke atentatin ndaj Durim Bamit ke Ura Tapizës? Ja. Ndjenin të dhe. A ka ka organizuar plane kundra Durim Bamit apo Valter Bamit ndaj Marklen Hakës? Ja, asnjëherë. Asnjëherë. A ka djeni, a ka patur djeni djali juaj për zhdukjen Ervis Martinaj vitin e në vitin 2022? Asnjëherë. Atëre pse ka ndodhur sipas jush, si babai? Vetëm ta lavë katër katër atë lavë të qeshin ta. Lavë të qeshin ta, ja boni këtu, ja boni ai. I ke qenë thonë se ka bën, se kanë gjuhë mediat, ka bën atentat tonë këtu ve tre. Brilant Martinaj. Po. Gjen djalim ka qenë në Shëngjin, në plazh me gjithë kalamaj. Sepse po për këtë atentat u tha që mbas marrëdhënies shoqërore kishte tradhtuar Ervis Martinaj dhe i kishte shprehur mbes djalin e xhaxhit. Asnjëherë bot. A di? E ka të provuar atë që ka qenë Shëngjin? Po çes ka qenë, ka marrë telefonin tonë kur ngjova. Sërra parë që po flisni. Kur ngjova, kur ngjova armët tonë si krisën armët. Po shofish këtë. Ngjova armët si krisën armët. E ka marrë telefon. Ku je? Jam Shëngjin nga Mekalamet. E nem ka qit. Vetë. E kanë marrë pyetje për këtë ngjarje? Ja. Po, mbas atentatit të 2022-shit, edhe po, të 2023-shit, edhe të 4 me pyet kush? Pse se kanë marrë? Nuk e di. Po, e di policia, e di prokuroria. Pse nuk shkonte vetë Genti mbas i vranku natin për të rrëfyer se ku kishte ai dyshimet e veta? Por u vrai Ramazan. Jurçali. Ju po in, po Jurçali. U vrai Jurçali, e kanë thrajt atje, kam çuar. Ke Ilias Çali, po. Ilias Çali, e kam, po. Kam qënë këtë drejtëria policisë në Tiran, o taku me të një në vocën e me të prokurorë, ka ne djetë dorate, e në kina da, kina në shpi. O si arruat e me ta, në kina hitë. Ka qënë kontakti i fundit, thuhet media, ka qënë kontakti i fundit me Ilias Çali. Dhe nuk i ka shku në varrim, është interpretu dhe kjo njërë. Në varrim nuk shkuaj se kishte, ishin hasmi të atje. Ta vriqen të atje, e në gjove të i ato të qodres, po. Ta vrasim ata më barim të në drit. Po. A dylin të ki? Po, po, po. E në dik shumë. Dorian dylin. Po, e në dik e në që shumë. Me rjen në qalin, djalin ka përshku si vlame ta. Jo me pas në hasmin jetë, i qka si gjo. Pra në varrim ka nuk ka shku nga frika? Nuk shku nga frika, nga frika. E din në vlazet dhe vetë. Nuk keni probleme. Ja, si probleme. Me Ramazan Rajen dhe me Fisin Raja. Ja, si lojë. Patër kush? Ramazan Rajen është një pjetone, me në Ramazan Rajen s'kam të në 30 vjetën. Gani, janë dy persona të këti rethi këtu, e në Versta Fuga i pari, dhe djali jotë që eliminohen në kryet të 8 viteve. Nuk e di. Për të dy ngjarjet nuk ka autor. Për ta? Për e në Versta Fuga në i filmuar me kamera sigurie, janë edhe me ftyrë njëri prej autorve i filmuar, nuk ka asnjë të arrestuar. Për djalin tuaj 4 atentate vetëm tek i pari, 2016 janë të arrestuar ata. Dy njëri ka hyrë ai. U mësuan se kush për cilin motive kishin bërë ata në 2016-ën? Pula me cacën? Ata e ka pranuar Durim Bami. Në ka qënë njërës. Ka e vetë Valter Bami ka thonë, ka fëllë për plane vetë. Vite Valderi. I ka thonë për Durimin, i ka thonë në ka prejnë bes. Kush i ka prejnë bes? Pra dojtë ky, ja ka bon ky vetë, Durimi ja ka bon ata. Atentatin? Atentatin. Ka tru këta, i ka paguit ta. Nuk ka, e kam tru. E në dështenj ka tru njerës. Valderi, ku ka dalë për burë, tru njerës. Nuk kam qenë një dali, që tru njonin tu. E ne i që thonë bëj be, që të dushti, që unë s'kam hake hile. I ka thonë gjenjë, nuk kam të shimë këtë, nuk kam në i gjomë të. Asë kam pëllë, asë kam të raportu. Se këna të raportu? Se këtë dërë të rëpërlisë kam qenë unë, këshim t'jallë në fitërën, kam shku atyre, më në 3-4 orë. Jo, ne bëjmë për shtarë, jemi në tapu në kështë di gjo. Që ta bëjmë në tapu, ne jemi në ti, të fotëm hasëm këtë me ta, pa bëjmë në gjomë, për shemë dhej, mjelon ati. Pra ju ka kërcu njerës fjalë që s'ka lidhje ke atentati fundit, Valter Bam. A ka marrë pjesë djali juaj të atentati ndaj Emiliano Sullasit? Me ja, 5 janar 2015. Asi një. Asi një. Përse duhet a prisnin besë në Versta Fugën dhe përse që duheshe dhe Gentian Bedia? Nuk e di që ka bëjë Versta Fugën.
U Gentianin, përse duhet ta fusin këtë vallë? Po dra mos dinë i llavi i ka thon veri, se çka ka bë veri. E ne thon i ka thon ti mos na qet ky, të rishet di. Kjo çka është zoti Gani? Gjoja automatike që kanë shtyka. I ke gjetë aty në vend gjare? Po, po nese, aty ke ara, por nuk është marrë nga ekspertiza. Jo, jo. Si këto ka shumë? Ha? Ka shumë si këto? Nuk kam hyrë atje. Hajde kemi bashkë. Nuk jam këtu atje. Këtu. Kanar këtu? Kjo do drejt. Opa. Kanë hec këtu, kanë ardhë, po? Po, këtu drejt. Dhe këto gëzhoja i kemi gjetë këtu në vend këto gëzhoja. Rreth rrotull. A ken hala ka? Gjendi ku ka qen? Më në tendë. Shiko. Gjendë më atë apo jo? Ja gjetë një tjetër. Gjetë edhe i tjetër? Ka pas prapë shifën mëre. Tani ku? Mën që do? E shabë zezë rrujit? Po, që keni shpërla? Qo për një ratë, shabë të përnimit të tjerë i kam shkull. Me këta kam dhe dikë të dreshë, se më hem punë mos. Qartë, po pas kam pas informacion plot, janë të dy këtu, janë të të dy autorët, si të dy këtu? Një gjo, a shifët rovjet jashtë. Normalisht që jo. Po, informacioni kanë qenë direkt se o mësërë mërën, hynë i mësërë. Sa ka hynë mësërë nuk kanë netë 2 minuta kanër. E kam pra direkt. Normalisht kam pas ose kam monitoru me nëj pal dylbio, me nëj informacion, me nëj kamer këshu, me rezolucion të lartë. Po me kamer me rezolucion të lartë. Gëzhoja si këto kishte shumë, thatë që si janë marë. Për të përcaktu janë plumba Kalashnikovi, nëse me përcaktu do të njeri. Apo jo? Pak të nga 4 armë që janë sekuestru tek makina. Kalashnikovi. Po i kanë marrë, kanë marrë, sa të duhë që kanë qenë prëtë me kjo e gërë. Mund të kenë qëllu në bitë 30-50 herë, apo jo? Prej, prej, se po, plasmasi a shpu. Shpu atje, po? O shpu plasmasi a ne kërë, se kërë ka qenë drejtimi, he? Ata ka qenë prej vërstetet e... Ja, shi, duken dhe ato të plumbave. Po. Duken atje, po, vrimat nga plumbat janë shkaktu këto? Plumbat për kush, kërë duhe plasmasi a ne, që ku gëzhoj, që? Shime. Ja, gëzhoj atje dhe, po. Filmoje, filmoje. Prezë kënë mërë tje, për e kërë kërë mërë nuk e di. Nisë. Shë të kanë qenë grumë. Pra, edhe vënd gjarja nuk është e ekspertume si që duhet. Ka ekspertume, ardhe, ka ekspertume. Pra, po të kërkosh tu mund gjesh gëzhoja tjera, pa funde. Edhe plumba, po. Edhe plumba. Po, po, në mërë tje mërë zërë. Shqit ka hymë trup, ka dalë plumbi. Plumbi si ka dalë nga trupi e ti, mund tjetë tu. Është një ngjarje e rëndë realisht, një ngjarje e cila nuk ka nevojë për koment. Komentet më kryesore po i ndiqni nga babai Gentian Bedjas, i cili po na rrëfen me detaje se çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur dhe si është ekspertuar vendngjarja. Deri në këto momente kemi gjetë tre gëzhoja, ha. Nga ana tjetër ju keni dyshime të forta për serverin e kamerave të sigurisë. Po, qoftë ndonëse nuk e zbrazën, po. Jan po kamerat, janë kamerat. Kamerat kur i keni vendosur? 4 muaj. Që mbas ju ndodhen ngjarje tjetër, po, ha? Po. Për ta monitoruar 24 orë 24. Po, heku dhe shef dritën? Po. Ka kamera dhe shef ne. Ka tjetra kamera shpija para? Po. Shef deri në rrugë kamera. Kamera tjera. Po, në rrugë. Kusja ku ka qenë? Ke shkallë. Po shkallë. Po, dhe njeri... Ka qenë tjera mrave ka qenë hapë. Po. Më ke shkallë, ka qenë nusëm 2 km. Ndërko nga... Ate, 2 kanë hykë të mëserë, njoni ju ka drëtu, ka të mëjtë matematikë. Qartë. Pra, në distancë shumë e afërt. Po tjetra është atje, ha? Gjellë a rrugën prej atje. Makina ka gjenë gjithë. Makina e kanë silë këtu ata? Po. Këtë hyrja. Ka hikë mërë pësën, ajta se e kanë pa. Ja ba që, ha, është pa vërzit diqë. E kanë këthuj me indjetro këtu? Indjetro. Kur kam dalë, unë kam dalë një gjurë t'i këshpinë, në ke partinë, e kanë pa makinë mërëpsh, të hajtë mërëpsh. Maqinë e zezë, po ka mërë dhe aldonë, se kam pa mos, a ka hikë nej, apo ka hikë nej. Apeli juaj për policinë, për shtetin, për kryeministrin,
që ju ndjek, sepse janë 4 atentate. Keni 2 viktima në familje. Kryeministri ka thonë, hëngshin kërët koket e veta. Nuk pyet për njëri. Këtu nuk ka erdha si një për shemë më mërë me pyet, me mon pyetje, me fol, me mbo ekspertiza, as i gjion bot. As i gjion, po bon katë, mirë atentat i parë më potën për këta. I dyti atje, a hiq. Tretin tu, hiq që vra, i më plëgosin ka lamet, as ka pyet kush për të punë. E në deshtin. A ndjeni të rezikuar? Jo, as hiq pëse ndjen. Mas këtyre atentateve? Jo, si kam haka hil as një të mbot. As djali si ka pas haka hil as një të mbot, vetëm lafet. Veç lafet e Miletit. Lafet e Miletit e kam vrasur? Po, lafet e Miletit. Jo e boni këta, jo e boni ata. Me ata, si desh, pas në desh milionet ata atje, a i ka qenë në plesh. Po, a kërkoj azil në Norvegji dhe po, se dhanë? Po, jo në Norvegji, më ka qenë në Suedi. Në Suedi? Në Suedi, ka në 7 mujtë. Përse nuk e dhanë, duke pas ka shumë dokumenta, ka shumë prova për... Shkoj, shkoj shoku kryeministri jonë, në Suedi, e një tha, shqiptarë, mas jabë azil, sa Shqipëria është veni sigurt. Mëse ne, djali hiku, Mitali, gendi, ishte Mitali. Kur biljetet, hiku? Mas jemë nga Sudia. Po. Shkoj Mitali, gjatë shpimi qera. Ka tjeti, ka në 8 vjetë në Mitali djelim. Ka punu atje? Ka punu 8 vjetë Mitali, kishe shok italian, ka pasem italian dubile, shok të vetë. E ne, shkoj Mitali, zungë shpi, pra biljetet ka lemoj, i qumë rinas, hep në avjen, i këthen Mitali. Pse? Dhe i këthen ekspulç, aja, që di. Që di. Po, 2 vjetë ekspulç. Erdhën të, i në hëthin gjarim në kratë mujtë. Por se të patë përpune? Por i kam thonë të një në bëqën, i kam thonë në zyrë atë. Që e këthën? Të i, me të shme gjithë të gjithë, jo, a thonë, na e kapëm, thata. Orë dhe kapët e në qëmë hymë punë, mështë të gjuhë, orë qëmë shlujë punë, dërsa gjukatë të përshemë dhe i përgoria, nuk ka pas zona, për gjarin të. Të... Kanë filmu kamra të tukë në gjarja e rëmëzënsimë? Nuk ka pas kamra, nuk ka pas kamra, jas pishtë. Patë në qenë përsh kamra të në... Apel juj, apo s'keni nëj apel, s'keni besim kërë shteti? Keni ndo një apel për shtetin? Shtetin për asiloj, shumë. Sigurie nuk kam ta. Shteti i bëj apel gjithë gazetarëve, mas të folin kotë në kotë, pa të asjerin më habetin si qërsh, mas të japin gjarë, jo ka qenë fristra dhe bardhë, jo ka qenë e zes, aja ka qenë e zes pura, me gjama të zi, që e ka ponin gjallë i vlajt. Ka ardhë deri aty fristra dhe? Ke parë dhe ke pas në lu. Dhe kanë dalë, tre vetë? Pa. Njëri për i tyre? Njërë dhe nuk i kam paun. Okej. Okay. Si që të gruja, njërë ju po, i kam bajt ata në presion, fëmijët? Nusja ka qenë ma shpije, me dy fëmijët, gendi ka qenë ka hymë sërë të vadit. A, si që ata kanë të blitë për të... Ishte hera parë që dilte për tek shpija e ti, pra nga këtu e ti? Jo, vite ka ditë për ditë, dilte. A s'kishte frikë gendi? Jo. Nuk i ruesh e njëri ju? Po t'i ruesh e këtoj, duke shpije. Të kjo është një gjarë me kontekst mafios. Unë du që dalje për t'jatë bëjtë, t'jatë masoj, t'a kam bon, se djallë jatë më ka bon qita. Ta di nun, jap dojnë. Qoftë të t'ka bon, ose t'ka vra, t'ka preja, që t'ka bon, vjetë masoj, ja kam bon për shkjetë pun. I pi kafen. Për jo kështu. Se di si ka kërë. Ka të rëherë në bëjtë. Nuk e di. Jo, në bëjtë, ja. Përshëndetje. Ju jeni Geri Zylyftari? Po. Nga flisni aktualisht? Na IVP 313. Po, për çfarë jeni i dënuar? Për kultivimin e bimës narkotike në kuadër të grupit strukturuar. Okej. Ju jeni dënuar së bashku me vllajin tuaj, Artan Zylyftari, kushëririn tuaj me 8 vite burg, mos gaboj, apo jo? Po. Ndërkohë, në burgun 313 ku jeni aktualisht, me datën 28 tetor 2023, ka ndruar jetë në rrethana misterioze vllajt tuaj Artan Zylyftari, po? Po. Çfarë ka ndodhur atë ditë? Cila është e vërteta e kësaj ngjarje? Nga se vuante vllai juaj dhe nga cili është shkaku i vdekjes së tij? Ai ka pas probleme me ka bër koronare. Ka pas kurje të venës kryesore. Mhm. Aorta.
Koronarin e ka bërë me sa shof letrat që familjarët tuaj na i kanë vënë në dispozicion me datën 28/7/2020, pra rreth 3 vite para se sa të ndronte jetë. Po? Kur jeni arrestuar vet? Së bashku me vllajt. 2021-shin. Gjatë kësaj kohe, ka patur shqetësime vllai juaj të shëndetit, të zemrës? Po, ka pas, po nuk ju është bërë asnjë lloj vizite. Nuk ju është bërë asnjë lloj vizite? Po. Flisni me përgjegjësi për këtë gjë? Po normal që po, se unë kemi qenë bashkë në dhomë. Çka ka ndodhur atë ditë? Po atë ditë gjatë orës 3. Po. I ka rënë kështu, ka rënë brenda kështu, është çuar. Është shuarja mirë, i ka rënë pas një 7-8 minuta, 10 minuta që i ka rënë prapë. Dhe në orën 3:30 s'ka pas asnjë lloj mjeku t'i jepte ndihmën e parë mjekësore. 3:30 të drekës? Po, në orën 3, deri në 3:30 s'ka pas asnjë lloj mjeku. Okej, për gjysëmore. Po. Kur e keni njoftuar për herë të parë stafin e burgut që vllai juaj kishte probleme shëndetësore? Për herë të parë atë ditë që ndodhi vdekja. Atë në orën 3. 3. Atë ditë. Dhe për gjysëmore s'ka ardhur askush? Askush, s'ka pas askush. Këtë vërtetojnë dhe më së miri i kamrat, po kamrat nuk i kemi marrë akoma. Pamje filmike, se nuk na janë dhënë. Kë keni thirrur? Kë keni lajmëruar? A mund të më përshkruash ato 30 minuta? Punojnë e policisë, këtu që. Çfarë ju ka thënë? Ka njoftuar, nuk kanë ardhur ndihmës mjekja. Po më pas? Dhe në orën 3, në basë orës 3:30 ka ardhë. Po? Se kemi qëmarë, se kemi ka qënë shtrinë në koridor, se në në ishë s'kish mjekë, kemi dhjerë që ta shifë në kamra. Po? Pas asaj, kemi qënë një infermjeri, aty ka ndruar jetë. Qëfar ju ka thënë spitali i burgut apo burgur rreth kësaj ngjarje edhe pretendimeve që ju keni? Ata ka thënë që kemi qënë me jetë në spital, po nuk është e vërtet, ka ndruar jetë në burg. Kishtë ndruar jetë në orën 3:30? Po, ka ndruar jetë në orën 3:30. Po këtë vonesën, 30 minuta, si e ka justifikuar? As nuk e di fare, se unë kam qenë edhe vetë, kam qenë në spital dhe nuk e kam pasa, s'kam para televizor ato ditë. Po me që kam marrë vesh, kam thonë që ne kemi dhënë ndihmën e shpejtë, kemi qenë në spital, kemi qenë për kaq minuta, për aq minuta. Po s'është as pak e vërtet. Nuk është e vërtet? S'është as pak e vërtet, se këtë ka më së miri e shef në kamra se sa minuta ka ndajti ishtë një koridor. Po, më përpara, keni kërkuar që të trajtohet nga ana shëndetësore? Normal që po, në 2022-shin i kemi thënë, i kam thënë dhe vetë unë doktoreshës, doktorit, kush ka qenë i burgut, këtu i kam thënë që ka shqetësime nga zemra. Dhe duhet të bëj një vizitë ose të kurohet, thjesht, ata i thoshin ketë ftohtë, ketë ftohtë. Si, je i ftohur? Po, je i ftohur kur pa i bërë një EKG, pa i bërë një eko zemre, pa i bërë një asnjë lloj gjë. Ndërkohë kartela mund t'jetë mbushur që është bërë, po unë jam vetë që kam qenë me të në dhomë, jam dëshmitar që nuk është bërë asnjë lloj gjëje. Nuk është bërë. Çfarë kërkoni sot? Kanë bërë thjesht ato kohë që ka pas ankesa, kanë bërë thjesht një analizë. Një analizë, këtë testet biokimike datë 30/8/2022, vetëm kaq? Po, vetëm aq, ajo duhet vetëm aq, aska, enzimat e zemrës, asnjë lloj gjëje. Po mbas kësaj date, 30/8/2022, keni kërkuar sërish që trajtohej vllai juaj? Po pra ka pas ankesa për gjoksin prapë edhe më vonë edhe nuk jesh bërë asnjë lloj vizite. Që gjithkohë s'është ankuar, i thoshin ke ftohe, ftohe. Tani, ju jeni dënuar në shtator të vitit 2023 me 8 vite burg, apo jo? Po. Gjatë kësaj kohe, kur e keni kërkuar ndryshimin e masës sigurisë për vllajin, ka kërkuar vllai që të kishte një masë më të lehtësuar për shkak të problemeve shëndetësore? E kemi kërkuar dhe në shkallën e parë, kur kemi marrë masën e arrestit, në basë masës e arrestit, kemi pas apelin për 21 ditë, e kemi kërkuar dhe në apel që nuk është mirë mesh me koronare dhe kategoria të venës dhe nuk e kanë marrë parasysh fare. Nuk e kanë marrë? Çfarë, si ju kanë kthyer përgjigje apo ju kanë refuzuar? Kanë refuzuar, nuk e kanë marrë parasysh fare që është i sëmundur. Ndërkohë probleme të zemrës ka shfaqur edhe babai juaj, i cili ka qenë i akuzuar, apo jo? Po. Edhe që mori më pas pafajsinë.
Pra tregojmë për një problematik me zemrën, probleme kardiake familjare, pra dhe babaj dhe vllai juaj dhe ju thoni që s'është marrë parasysh, apo jo? Po. Çfarë kërkoni sot nga kjo bisedë që po zhvillojmë me emisionin Unico në raport me vdekjen e vllait tuaj? Një ngjarje shumë e rëndë, sepse duhet të themi që vllai juaj ka ndruar jetë në moshën 32 vjeçare. 31 vjeç. Sot askush nuk mban përgjegjësi për fatkeqësinë që ndodhi. Edhe një ilaç që nuk kanë pas për të rritur rrafet e zemrës, adrenalin për zemrën, nuk e kanë pas. Po kush e thot këtë? Ke qenë dëshmitar vet aty? Po kam qenë dëshmitar vet se nuk ka një ilaç që të rritet adrenalina në zemrë, nuk e kanë pas. Nuk e kam. E dëgjove në biseda që bëni me njëri tjetrin mjekët? E kam dëgjuar më mbrapa që nuk ka ilaç, nuk e disponojnë fare në institucion. Çfarë kërkoni? Nuk mban askush. As njëri përgjegjësi për këtë gjë që ka ndodhur. Çfarë kërkoni? As gjykata, as prokuroria, as institucioni burgut këtu, stafi mjekësor, asnjë njeri. Kërkoj që të vijë drejtësia në vend për këtë gjë që ka ndodhur. Çfarë lidhje keni ju me kultivimin në bashkëpunim në kuadër të grupit strukturuar kriminal të lëndës narkotike në zonën e Skraparit? Ne s'kemi asnjë lloj lidhje, asnjë lloj prove, asnjë lloj fakti. Jemi dënuar kot së koti. Nëse do kishte një provë, një fakt, ne do ta kishim pronuar që e kemi bërë dhe e kemi bërë, por këtu nuk ka asnjë lloj fakti, asnjë lloj prove, nuk funksionon drejtësia fare. Po, me çfarë të dhënash jeni arrestuar? Se nuk po përdor fjalën provë, po me çfarë të dhënash? Me të dhëna se thjesht foto në interneti. Kam më gjetë ti penduar i foto në interneti dhe janë këta ata që kam për kultivimin e Skrapar. As vllai juaj nuk ka patur lidhje me kultivimin? As një lloj lidhje. Vllai juaj, ditën kur është arrestuar, me çfarë merrej, ku punonte dhe çfarë familje ka lënë pas, përveç ju njerëzve të afërt? Ka fëmijë, bashort? Ka familjarë të tjerë veç nesh, thjesht ka punuar te stafi dhe gazetësi dhe kemi pas një dyqan këtu në Laprak me dru alumina. Një puniste? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush jeni, si e keni emrin? Unë jam Erlin Zyluftari. Po. Çfarë mund të na thoni konkretisht për vdekjen e kushëririt tuaj me datë 28 tetor 2023? Rrehorës 3, sa u kemë në Jerosja, ishte në rregull kushërirë aty. Mua vetë duke ndonjëtër aty, ira pa një frakë fillim. Ira pa një frakë, u qua në kembaj, si aje mirë jam mirë, i ka shumë gjerit, mbushim në i ngoduj, a i e mirë janë mirë, ha, i kajtën për i femirë, një femirë janë sishte atë. Në moment e ishtë i kajtën polisit, që në atë të erën e qelisë. Edhe i ka shkirit kape të ashtën dhe i femirë, sa të dhe i femirë. E kapën në bërgau të ty në, polisën për të i femirë, ja, sa të tilin dhe tjera, ashtu prapë. Ja, i prapë. Edhe, kështu? Në sektor që është edhe kamera, duhet marrë të mërën edhe kamerat. Dhe me zi e marrë, me zonë dhe infermija, 4-5 veta sa ishi. Edhe ku vjen dhe infermija në basë që së marrë. Edhe me nëzirë në për në për të nëzirë jashtëve, pas 20 minutash. Që këtu nuk funksionon asë një vëgjë në shëndetësia, e zera. Kushëriri juaj, Artani, ka bërë dhe koronare, ka qenë i skeduar pra me probleme kardiake, po? Po. Gjatë kësaj kohë, ju keni ndetur së bashku në një dhomë? Qena dita një, dhe teri në dite që ka ndërruar jetë, kemi qenë të trene si kushërin bashkë. Në djenjin tuaj, a ka bërë ankesa i për gjendjen shëndetësore më përpara se të ndronte jetë dhe si janë trajtuar këto ankesa? Kemi kërkuar që të dilte jashtë për të bërë vizita, edhe këtë ftohtë i hoshin këta. Këtu të lem koka të japim për e së mollë, të lem barko të japim për e së mollë, vetëm këtë gjë kanë nga asë një gjë tjetë. Erlin, çfarë kërkoni sot në një apel për institucionet e drejtësisë, për prokurorinë e Tiranës, për gjithë ata të cilët kanë në dorë zbardhjen e të vërtetës në raport me neglizhencën që dyshohet se është kryer me kushëririn tuaj? Ne kërkojmë që të funksionojë, nuk funksionojë asnjë gjë këtu. Në
institucion. Doni zbarrin e të vërtetës? Zbarrin e të vërtetës, të pëshoj që i... Se pëshoj i kanë dëvarë jetë vetëm për punë të... të ifemirisë, to. Qëfar të lidh ty konkretisht me kultivimin e kanabis sativa? Ne nuk kemi asë një loj lidhje me këtë vje për që në kanë bashkuar, da? Ne jemi dënuar vetëm për foto në Facebook, da? As nuk kanë asë provë, asë gjë për gjë. Dhe ato që ka dalë një pentuar në Itali, asë njëra nuk pazohet. A i këtë ashtu ajo është ndryshe për ndryshe me fjallë dhe benditës, të penduar. Të cilit penduar? Me të penduar, Donald Drogi që ka ajë. Okej. Okay. Pa, bje kundështim për qdo gjë që këtë ajë. Kod për shpinë time, shpia ime është një kratë që ku në shpinë e kam dy kratë, që shpia e prave 2013-2014. Ne akuzojmë për vitin 2016. Kuptoj. Kod për yjen dhe shpia, e është e mbuluar me lule zarice, kod. Unë e kam me rush, nuk e kam me lule zarice.